Analistilër Enz Vangjeli, duke komentuar situatën në Partinë Demokratike dhe lëvizjet e fundit të bëra nga dy grupimet e saj, deklaroi se kjo i lëvërdish kryeministrit Rama. Ai thotë se kjo situatë është ideale për kryeministrin dhe se situata në Partinë Demokratike i lëvërdish kryeministrit Edi Rama. Edi Rama ka fat më shumë se ai mullixhiu i dikurshëm. Edi Rama fle edhe me nusën e mërzitur edhe me vjerën depsëze, me të dyja së bashku. Për Edi Ramën është situata ideale që po do të mos e di se cili është kryetari i saj. Dëmtojnë si të kryesor, edhe nusja edhe vjera janë në shtratin e Ramës. Të dyja së bashku, her njëra her tjetra nuk ka rëndësi, radha gjithashtu nuk ka rëndësi, thot Vangjeli. Ndër të tjera, ky fundit thekson se Berisha dhe Basha kanë bërë gjithçka të mundur për të shkatruar këtë opozit. Në PD janë të shqetësuar se kush do ta udhëheqë këtë organizat politike. Të gjitha veprimet, interesat e përkundura që shkojnë atje, edhe politike edhe individuale, duket se kanë shënjuar jo vetëm fitoren e Ramës në një mandat katërt, por do të ishte edhe vethumbja e PD-s. Kur i ligu hap gropat në rrugë, budallaja e gjen vetë rrugën për të rënë vetë brenda. Të gjithë ndoshta të gjithë në këtë histori peshën kryesore kanë dy personazh. Berisha dhe Basha kanë bërë gjithçka të mundur për ta shkatruar këtë opozit. I kanë hequr një alternativë për ta zgjedhur. I kanë bërë një dëm të jashtëzakonshëm gjithë sistemit në vend. Kanë krijuar një seri problematikash. Ky është një mëkat i cili për fat keq do të shpaguhet nga të gjithë shqiptarët, një të keqje të jashtëzakonshme edhe atyre demokratëve që mendojnë si mund të qeverisin më mirë, thot Vangjeli. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribunë pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.